Penali krejt telefonin ma mirë. A shkojna edhe një herë? Jo, në rregull jena. Mirë mrama. Qa u bo? Una. Sant me ti pas ka kjo. Halloweeni o kry veç kjo. Çka? Qa kjo? Rrezik u ka puna. Pa pagesë mre, mëse na kam na kam puna e pa pagesë, ha? Jo, kësaj s'po bëj kam ja prish. Hiç. Gja. Po bësh çakati. Si mysafire speciale. Për ty është. Veç kjo, hajde ta shohim, se na shtine jethet në unë. Ato ti. Pas borxh në kuj. A, internetin, që e bre pa? Sot duhesh t'i këndosh dy këngë, si mysafire speciale në Robi Plakët kur don vetë. E ki edhe një detyrë speciale. Jo që asaj s'kisha guxu mja prish. Besame Mucho, e pas kanë përzgjedh, bendi, Norti spanjollishtën, kogja e din, a është e spanjollisht a italisht? Spanjollisht. Spanish është, a, po. po. Edhe, fustanin që ta zgjodha, se është një dy kongë, Fus, fustanin me pika, po kjo kënga fustanin, Nor, nëse nuk i din, mund është një strof, një refren, këto fustanin, besoj që e din ti edhe kongë që ke knu përpara dhe i din, po që kjo Besame Mucho, nëse e din bile veç refrenin, nëse po provojmë na me bend, që po quna dhone me piano, edhe pastaj e bojmë edhe këto dytën, kjo është rubrika jonë më e re, ke qëllu ti e para këtu, Okej. që nëse s'beson qëto janë kongët, Besame Mucho dhe fustanin që ta zgjoda. A qohemi me Besame Mucho edhe kthehemi pas pak.